Kreu i fundit monetar ndërkomtar Krisalina Georgieva u shpre bindur se shtetet e bashkuarat Amerikës do të shmange një falimentim. Qeveria e shteteve të bashkuara mund të mos shlyej në ko faturat e muaj të arshëm, ma dje edhe të mos paguaj borgjën e saj, nëse kongresin nuk ngrej një kufi për 31.4 trilion dolarës për hua marje në qeveris, një dështim që mund të shkaktoj fatkejsi ekonomike dhe panik në tregjet financiare globale, Raundi i fundit i bisedimeve për tavanin e borxhit midis përfaqësuesve të presidentit Joe Biden dhe republikanëve të Kongresit përfundoi pas një përparim të martën, ndërsa afati i 1 qershorit po afrohet. Por Georgieva tha se historia ka treguar se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të luftojnë deri në momentin e fundit me këtë nocion të falimentimit, por në kohën e durë do të gjendet zgjidhja dhe vendi do të futej sërish në lojë. Ministrat e financave nga Arabia Saudite dhe Katari rranë dakor se do të ishte shumë mirë që marveshja me spalve të arrije sa më shpejt dhe jo në momentin e fundit. Si pas tyre nuk është e letë të luash me tregjet nërkomtare dhe kur ato të ftohen, të gjithë do të sëmuren. Gjorgje vashtoj se dolari Amerikan ka të njartë të mbetet një monedhe rezervë globale, pavarësisht të rritje se diskutimeve në bilovizit e vendeve për të reduktuar varsin e tyre nga monedha gjelbër në një proces të një orësi de dolarizim, Ajo theksoi se nuk pritet një zhvendosje e shpejtë e rezervave sepse arsyeja pse dollari është një monedhë rezervë ka të bëjë me fuqinë ekonomisë të shteteve të bashkuara të Amerikës dhe thellësisë të tregjeve të saj të kapitalit, në fund ajo porositi që të mos i thuhet lamtumir dollarit.